Problematika e banorëve të lagjes 14 në Durrës, e njohur si zona i Shkënetës, ka qenë shpesh objekt i kronikave në Adrianet Televizion. Disa herë problematika e kanalit të tempushur nga mbetjet është përcjellë si shqetësim i banorëve. Ditët e fundit, ajo që bie në sy në teren është që kanali ka nisur të pastrohet. Mbetjet janë hequr, pashtu dhe ferat që kishin mbushur dy krahët e tij janë larguar. Por ajo që tashmë kërkohet në zonë është vendosja e më shumë kontenierëve për mbetjet, me qëllim që ato të mos përfundojnë sërish në rrugë. Po kështu, problemi është dhe mbrojtëset e rrugës, ku makinat me shpejtësi rrezikojnë që të përfundojnë në kanal për shkak se mungojnë barierat anësore mbrojtëse. Kujtojmë se kjo rrugë lidh të gjithë zonën dhe del në autostradë.